Ioannis Giacovas do Navajdoi Grupi Dardania Tropoi. Cemoj qik tropoja, koreografia është presart me mija. Më pastaj në skenim Jakub Feli, Arbër Matoshi dhe shpresart me mija. Gjitet kona, Arsela Kortoqi. Më pas do të kemi një duet lirik, soliste Elvana Hajgjiaj. Dhe grupin Dardania Tropoj do të përmbyllë motive me tupan nga Lulzim Morina. Të ndjekim.